Akuzat e presidentit të Republikës Ilir Meta për grua shteti kryetar i grupit të socialistëve Taulant Balla i quajti humbje kohe. Numri 2 i PS-s theksoi se rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian nuk mund të pengohet nga kapriçët e një individi. Ka dhe politikan apo individ të cilët harrojnë që halli personal nuk mund të mbivendoset mbi aspiratën historike të shqiptarëve për integrim evropian. Mos harxhoni më kohë kot me transmetime pa fund histori idioteske grushtesh, mos grushtesh shteti e nuk dit tilla si kjo. Për vendimin për të votuar në parlament ndryshimet në ligjin për betimin e gjyqtarëve para se të shprehej Komisioni i Venecias, Taulant Balla tha: "Pa dyshim që në rast se një partner i besueshëm i ekspertizës më të shkëlqyer juridike në botë, sikurse Komisioni i Venecias, do të sugjeroj mekanizma apo modele të tjerë mekanizmash bllokues, kjo mund të merret në konsiderat. Gjithë betejë e presidentit të Republikës në emër gjykatës kushtetuese më duket si përpjekja e një personi të vendosur në akuzë që sulmon gjyqtarin e çështjes." Deklaratat kreu grupit parlamentar të Partisë Socialiste i bëri pas një takimi me europarlamentarin Isabel Santos, raportuese për Shqipërinë në Bashkimin Evropian.